Këtu në Nürnberg të Gjermanisë organizuar nga Kryesia Degës e Lidhjes Demokratike të Dardanisë në Gjermani, në bashkëpunim me në ndegën e saj në Nürnberg, është mbajtur Akademi Përkujtimore për Presidentin Historik të Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Në akademin ku morën pjesë qindra bashkëdhetar, u përkujtua dyvjetori i vdekjes së Kolosit të Paqes. Dr. Ibrahim Rugova, krahas aktivistëve të LDD-s nga Gjermania, morën pjesë edhe Gani Geci, deputet i Parlamentit të Kosovës si dhe përvajsues të Partive Kosovare, që veproi në Evropë dhe personalitetet e njohura gjermane. Pas sintonimit të himnit kombëtar dhe atit të Kosovës kur kara kushtrimin Kosovë, në interpretim të artistit Shkodran Tolej, Akademin e Shpalli të hapur, moderatorja Vjollca Hajdari. Recep Fetahu, kryetari në ndegës së LDD-s në Nürnberg, pasi ju dëshiroj mirësarje pjesëmarrësve në Akademi, ka theksuar. Dr. Ibrahim Rugova, i cili tani po prehet në amshin, në Dardaninë antike, që sot quhet Kosovë, Kosovë e trazuar në shekuj, që me në fund po ofrohet zgjidhja saj. Zgjidhja e statusit saj politik po ofrohet qetësia saj. Sepse Kosova tani është në prag të zgjedhjes së një nga një kyçet e historisë së saj, të shkëputjes edhe formale nga sajnë. Dhe këthimit e saj në bashkësinë evropiane, aty ku frimon me shekuj qenë ka kohra të dashtë. Bekim Zogaj rrëth biografisë ish presidentit Ibrahim Rugova, ndër të tjera, ka thënë. Qëndroj gjatë një viti akademik prej vitit 1976-77 në Paris, në ekole praktikue dhe shafës e tudes, në ndikqyë në profesorit Roland Barthesit. Me një recitan nxënësit e shkollës Shqipe në Nürnberg kanë freskuar të pranishmit në sallë. Në fjalën e tij Gani Geci, deputeti i Parlamentit të Kosovës, duke përshëndetur tubimin në emër të akademik Nexhat Dacit, kryetar i LDD-s, ka theksuar. Me urdhën e presidentit Rugova, u bë organizimi i parë për mbrojtjen e Kosovës. Dhe për të mbrojtur shtetin e Kosovës në Shqipëri, u dërgua komandanti Sali Qeku, komandanti Ardem Jashari dhe komandanti Zahir Perziti. Kjo ishte atëherë në nëmbrellën e qeverisë së Kosovës dhe më urdhën e presidentit Rugova. Prandaj, nuk ka kush që mund të ndryshoj faktet e historisë më drejtë Kosovës. Presidenti Rugova nuk i donte pas luftës të razirët në Kosovë. Zotri Franz Mödel, konsul nderi i Shqipërisë në Muni, pasi falenderoj organizatorin për nderimin e qytetit të Nürnbergut me këtë akademi përkujtimore për doktor Rugovën, tha se kjo i bën nder të veçantë këtij qyteti që të përkujton sot me shumë pjetet figurën e madhe të Mahatma Gandhi të Evropës Indore, siç e quajtën doktor Ibrahim Rugovën shumë politikan botror. Mjerisht, doktor Rugova nuk e përjetoi ëndrrën e tij pavarësinë e Kosovës. Zotri Franz Mödel kujtoi edhe padrejtësitë që janë bërë kombet shqiptar në vitin 1913. Në konferencën e ambasadorëve në Londër, duke coptuar atë në 6 pjesë që dhe shprehu bindjen e tij se Kosova së shpejti do të pavarësohet. Nga takimi me doktor Rugoven, publicisti gjerman Dietrich Willer ka rikujtuar. Në takimin e fundit më ka dhuruar një mineral të çmoshëm që kishte prijardhje nga Verevi i Mitrovicës. Kur erdha në Gjermani e dërgova tek argjentari për t'i vënë një zinxhir. Tani atë guri po e bar gruaja ime në qafë dhe kjo është edhe një mënyrë për ta kujtuar atë. Rapsodia Gimgashi ka kënduar një elegji për presidentin Rugova. Shefqet Dibrani, publicisti cili ka ardhur nga Zvicra, zbërthej aspektin e mitit për sakrificën e doktor Ibrahim Rugovës në lëvizjen paqësore dhe nënvizoj rolin dhe ndikimin që ka pasur ajo në filozofin politike dhe komtare. Ndohën se mitomanet ishin fundet
Rata e pranuan dhe vizem pastore të dheshëm ka doktor Ruzova si një veprim i menqër që thonë mësë shumë të rezultate. Në fjallin e rasit, kryetari degës e LDD-s në Gjermani, Hafiz Gagica, njëri ndër bashkëpunëtorët më të afërt të doktor Rugovës, duke evokuar kujtime, është shprehur për rolin e doktor Rugovës në vitet e 80-ta. Figura e madhe e Ibrahim Rugovës, pa dyshim për kombët, kombët e bladës për Rugovësën, ke në dhele në kombët e veqët që rrallë herë lindin dhe kanë shumë fëtirë të afirmojnë dhe të frimojnë kashi rrethanave dhe interesit nacional. Sidomos, në Ballkanin e trazuar ndër shekuj, në Ballkanin e krizave të improvizuar dhe të hasmëruar në zveti, padyshim që një figurë, si që ishte doktor Ibrahim Rugova, do të krenoheshin edhe popujt e mëdhaj, dhe ai ishte një fakt që ditën e për cilës për në botën tjetër, erdhe tërë botat të ndëram, një nga figurat më të ndryqin në Ballkan. Artisti i talentuar Shkodran Tolaj me baladën për doktor Rugovën ka mahnitur të pranishmit e sallë, të cilët i dhuruan duart rokitje të gjatë frenetike në shenjë admirimi dhe respekti. Telegrame përshëndetje akademisi arritën nga ambasadori i Shqipërisë në Gjermani Gazmend Tordiv, si dhe nga degët e LDD-s në Suedi, Norvegji, Austri, Zvicër e tjera. Në akademi kishte qindrat pranishëm, por ne morëm disa evokime nga ata. Shka kemë më thonë se akon i mirë, i dashtën, i sjellshëm, fatkes qëndrueshëm. Doktor Ibrahim Rugova është i pazavendësueshëm, ai ka bërë të pamundurën për kombin shqiptar. Në aktivitetin e tij të përditshëm ka demokratizuar gjitha trojet shqiptare. Por fatkeqësisht me vdekjen e tij Kosova humbi strategun dhe arkitektin e pavarësisë së saj. Edhe për ditën më tepër shtohet dhimbja për te, por njëkohësisht rritet edhe krenaria që e patëm. Presidenti Rugova kishte një respekt të veçantë për diasporën shqiptare apo siç e quante ai Mërgata dhe në veçanti kishte një respekt të madh edhe për ne ushtarakët të cilët kemi vepruar në komandën e tina dhe që kemi vepruar në institucionet të cilat ai udhëhiste apo presidenti të cilave ishte dhe ne gjithkohën atë e kemi njohur si komandant suprem të forcave armatosura të Republikës së Kosovës. E kam njohur presidentin Rugova dhe mburrem me atë që un kam qenë në kohën kur ka jetuar Rugova. Jo vetëm sot 2 vjet pas ndarjes së tij fizike, pra pas vdekjes së tij, për herë do të jetë në faqet e para të historisë së popullit shqiptar. Për të pranishmit në fund u shfaq një film dokumentar për jetën dhe veprën e presidentit Dr. Ibrahim Rugova, përgatitur nga gazetari Zeinullah Jakupi.